nuk të gjë gjykojmë diskriminuese, e gjykojmë diskriminuese për dy arsye. Së pari, sepse detyrimi i shtetit për të mjekuar falas pacientin sipas ligjit lidhet me faktin e të qenit i smur me një smundje infektive, nuk lidhet me faktin se ku je diagnostikuar. Shteti duhet të jap ty sigurisht diagnostikim dhe të të jap edhe mundësinë e testeve të duhura, që çdo mjekim që ti merr, të jetë një mjekim i cili duhet të jetë bërë mbi bazën e testimeve, të cilat gjithashtu duhet të ti ofrojë falas. Dhe në këto kushte ne sugjeruam që pavarësisht mënyrës së diagnostifikimit, pra nëse me tampon, pavarësisht se në shtet apo në privat, apo me një diagnostikim tjetër imazherik, të duhet që të gjithë personat të përfitonin të paktën në bazë të stadit që ato do të kishin nga smundja, të paktën paketën minimale e cila duhet që t'u garantojë atyre. Së dyti, problemi i dytë, që është gjithashtu një problem shumë i madh, ka të bëjë me faktin se qytetarët të cilët nuk ishin smurur deri në nëndor, kur qeveria mbas më shumë se sa 6 muajve ndryri me një vendim shit ministrave. Po këta qytetarë, si do duhet të ishte përgjegjësia e shtetit ndaj tyre? Dhe sigurisht në kuptim të ligjit edhe për ata, qeveria duhet të gjente një mekanizëm për t'u rimbursuar me një metodë tjetër, për t'u rimbursuar me një metodë tjetër apo me një mënyrë tjetër, të paktën paketën minimale të këtyre barnave. Po, kemi bërë arsyesh. Ajo që ne evidentuam, po, edhe kjo gjë nuk ishte bërë. Ajo që ne evidentuam tjetër dhe që ishte gjithashtu shumë e rëndë, është fakti se kjo paketë është vërtet paketa minimale, të flasim për paketën për 1650 lekësh, është vërtet paketa minimale në bazë të cilave njihen vetëm disa medikamente, kryesisht vitaminik, për të pasur apo ndonjë lloj edhe antibiotiku i lehtë, për të pasur si të themi pjesë e paketës së rimbursimit. E vërtetë është se çdo person i cili smuret nga smundja infektive duhet të ketë të drejtën që të mjekohet mbi bazën e analizave laboratorike. Pra do duhet që të paktën testimet e gjakut për ato parametrat të cilat i kërkon çdo mjek, cili do mjek, edhe mjekët e familjes, përpara se të na japin recetën dhe përpara se të vendosin cili do jetë protokolli më i përshtatshëm për secilin prej nesh, do duhet që të paguheshin dhe të rimbursoheshin nga ana e shtetit. Prandaj ne vendosëm që këtë rekomandim ta bënim në disa, siç edhe ju thash, ta bënim në disa aspekte, qoftë në aspektin e zgjerimit të paketës, duke përfshirë aty edhe testimet laboratorike, të cilat duhet rimbursohen nga ana e shtetit, edhe duke zgjeruar numrin e personave të cilët duhet jenë përfitues.